a kepi fakt ka qenë ajo, thonjë za kisha apo xhamia ku i europiekur të falemi të gjithë për të gjetur zgjidhjen magjike të bllokimit, por faktikisht xhungla digjitale është e tillë që është pamundur të vendosësh sinjalistik edhe të imponosh respektivin e sinjalistikës duke penguar gjithë llojet e këtyre majmunëve të palishëm që futen dhe lëvizin sipas qefit në atë xhungël.